Djekin dhe pasojnë rrugën e Muhammedit aleyhissalatu vesselam me sinceritetin më të lartë. E lusë Allahun azze o gjellë që të na jep iman dhe të na izbukuroj zemrat tona me iman. E lusë Allahun azze o gjellë që të bëj të urrejtun në zemrat tona shirkun, kufrin, bidatet dhe çdo mëkat që na largon nga rruga e Allahut azze o gjellë. E lusë Allahun azze o gjellë që të bekoj këtë ndenj dhe të nabëj që kur dalim prej këti vendit të dalim me mëkate, me gjunahe të falura. Vlazni të nderu, në javën e kalume kemi fol rrëth vlerës e edukimit të fëmijëve dhe bëm të kuptushme që këtë përgjegjësi që nuk është fare e leht, Allahu e ka bërë obligim për prindrit dhe ata e kanë amanet në qafën e tyne. Mu për këtë, pse është vështir edukimi i fëmijëve dhe se do sakrificë të madhe, mund dhe sabër të madhe, Allahu Azza wa Jall i ka ngarku, i ka obligu fëmijët që të i respektojnë prindrit e tyre, të sillen në mënyrën më të mirë dhe në moral, dhe me moralin më të lartë me ta. Allahu Azza wa Jall në suratul Isra ajeti 23 thot: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. الله عز وجل زوتي يوت كاذن أوردر تبرير شتون برا ثوت الله عز وجل زوتي يوت كاذن أوردر تبرير شتموس أذروني تيتر بستي. Urdhër i prerë që nuk ka më dyshje. Farz Allahu Azza wa Jall e ka ba që mos të adhurohet vetëm se Allahu Azza wa Jall, që mos të i bëjmë shirk Allahut Azza wa Jall, që mos të ja drejtojmë adhurimet tona vetëm se Allahut Azza wa Jall. E ky është farzi i parë. Allahu Azza wa Jall këtë farz, këtë themel të fes islame, me njëherë e ka shoshru me një farz tjetër. E ky farzi tjetër vazhdon në ajeti ku na bën të kuptushme, dhe që të silleni në mënyrë më bëmirëse ndaj prindërve tuaj. Farzi i parë pra me adhuru vetëm Allahun Azza wa Jall. Farzi që e përsjell këtë farz të madh është me u sjell në mënyrën më të mirë me prindrit, me ata që ishin sebeb që ne sot jemi në këtë vend, që jemi ne sot në këtë dynja. Nëse njeri prej tyre ose që të dy i ka kapur pleshnia pranë kujdesit tant, atëherë mos ju thuaj atyre as of. Nuk bën mja u prish qefin fëmijëve e prindërve. As of nuk bën me i thamë. Nëse kërkojnë diçka nga ju, duhet me vrapu për me ba atë dëshirë tyne. Nuk diskutohet me thamë jo, po edhe mos me t'u prish qefi edhe me thonë, oh be, edhe kjo është endanume prej Allahut Azza wa Jall. Wala te kullahuma uffin, mos ju thuj atyne as of, e mos u ba i vrasht ndaj tyne,
po aty në thujo fjalë të mira, fjalë të buta dhe fjalë respektuese. Dërsa Allahu Azza wa Jalla në suratul Ahqaf ajeti 15 thot: "Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha." Ne e urdhëruam njeriu të u bëj mirë prindërve dhe të respektoj ata. Nëse nëna, nga se nëna e vet me mundim e barti dhe me vështirësi e lindi, ne e urdhëruam njeriu të u bëj mirë prindërve dhe të i respektoj ata, nga se nëna e vet me mundim e barti dhe me vështirësi e lindi. Nga këto dy ajete dhe shumë ajete tjera që nuk i përmendëm, kuptohet se respektimi i prindërve, mirësjellja e prindërve, ndëgjimi i tyre është farz, është obligim fetar prej Allahut Azza wa Jall. Dërsa Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallam, kur tregon se mirësjellja ndaj prindërve ka vlerë të madhe dhe është prej veprave ma madhore dhe ma të shmuara, na thot në hadithin që transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimin nga Abdullah ibn Mes'udi, i dërguari Allahut Muhammedi alayhi salatu wasalam është pyet: "Ja Rasul Allah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah?" Cila vepër është më e dashur tek Allahu Azza wa Jall? Cila vepër është më e mirë, më e pëlqyer tek Allahu Azza wa Jall? Pejgamberi alayhi salatu wasalam i thot: "As-salatu ala waqtiha." Namazi në kohën e vet. Namazi në kohën e vet. Edhe koha më e mirë e namazit është kur të hynë koha, kur të thirët e zami. Ajo është koha më e mirë. Ajo është koha e vet. As-salatu ala waqtiha. Edhe kjo jep me kuptua obligimin ndaj Allahut Azza wa Jall. Se me namaz, apo namazi është adhurimi kryesor. Pra, të adhurojmë Allahun Azza wa Jall. Pastaj sahabiu i thot: "Po çka vjen mrapa namazit në kohën e vet, o i dërguari i Allahut?" Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot: "Birrul walidain." Respektimi i prindërve, mirësjellja e prindërve pason mas adhurimit të Allahut Azza wa Jall. Pastaj sahabiu e pyet për streti herë, e thot: "E çka vion mas asaj, ja Rasul Allah?" Ather pejgamberi alayhi salatu wassalam thot: "El jihadu fi sabilillah." Pastaj vjen lufta për hir të Allahut Azza wa Jall. Në hadithin tjetër që transmeton një ashtu Imam Bukhariu dhe Muslimi nga Abdullah ibn Umeri radiallahu anhu, i cili thot: "Vjen një dit një person të pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe i kërkon me marë pjesë në një prej betejave të mëdhaja. I thot: "Ja Rasulullah, du të marë pjesë në gjihad, du të marë pjesë në këtë luft, edhe me edhon shpirti nëse duhet për Allahun, jam i gatshëm me edhon." Pejgamberi alayhi salatu wassalam i thot: "O filon, a ke prind, a i ke prind gjallë?" Thot: "Po, i dërgumi Allahut, i kam prind gjallë." Thot: "Shkote prind e tu, respektoj ata, silu mirë me ta, edhe ky është më i vlefshëm se sa gjihadi që e bëjsh për hir të Allahut. Aty është gjihadi yt, aty vepro edhe do të arrish shpërblimin e gjihadit, po edhe më shumë se gjihadit." Pra hadithin e transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi. Në hadithin tjetër që e transmeton Imam Tirmidhiu
nga Ebu Derda radiyallahu anhu, cili thot se pejgamberi alayhis salam ka thon, prindrit janë dera e mesme e xhennetit. Kemi përmend se xheneti ka 8 dyra, edhe secila derë e ka emrin e vet, edhe njerëzit që do të hyjnë nga ajo derë është dera e agjëruesve, që në atë derë, në për atë derë, do të kalojnë për me hynë xhennet ata që kanë agjëru shumë. Pejgamberi alayhisalatu wassalam thot dera e mesme e xhennetit është dera e prindërve. Dietarët kur e kanë shpjeguar këtë hadith kanë thënë dera e mesme është dera më e mirë. Po vazhdon hadithi ku pejgamberi alayhisalatu wassalam po thot nëse dëshiron humbe atë. Dera mesme është dera e prindërve. Nëse dëshiron humbe atë, nëse dëshiron fitoj atë. Pra je i lirë. Pejgamberi Allahu Azza wa Jall, pejgamberi, pejgamberi alayhi salatu wassalam, po na e bën të qartë se çfarë vlerë ka respektimi i prindërve, edhe në fund po thot është puna jote. Ndash fitoje këtë derë, ndash humbe këtë derë. Respektoje prindrin, hyn nga kjo derë në xhennet. Mos ja respekto prindrit, nuk do të hysh nga kjo derë në xhennet, po ndoshta edhe nga asnjë derë tjetër, sepse si tham, është obligim, është farz me i respektua prindrit. Ibnul Gjauzi, një prej dietarëve të mëdhej, e ka shkrujt një liber edhe ka tituluar Birrul Walidejn, respektimi i prindërve. Dhe në fillim të librit e shkruan sebepin pse, shkakun pse po e shkruan këtë liber. Edhe thot, duhet të shkruaj një liber që flet për respektin e prindërve. Sepse po i shoh, dhe gjoni një të farë sebepin. Sepse po i shoh disa prej trive të kohës tonë, nuk po i respektojnë prindrit sa duhet. Nuk po i respektojnë, po jo sa duhet. Si duket, nuk po e konsiderojnë si obligim nga Allahu. Si duket, nuk po e konsiderojnë që është farz, urdhër prej Allahut Azza wa Jall. Disa bilen, edhe po e ngrenë zonin, mbi prindë e tyne, po e ngrenë zonin mbi babën edhe nanën e tyne. Subhanallah. Po të kishte qenë sot gjallë, Ibnul Gjauzi, qa kishte me thanë për tri tonë. Po të kishte me konë gjallë, Ibnul Gjauzi, qa kishte me thanë për disa fëmijë, që nuk i vizitojnë fëmijë prindë e tyne kohë të gjatë. Ndoshta me vjetë, me vjetë. I kanë mundësit për me shku me vizitu prindë në vendlindje. I kanë mundësit, i kanë letrat, mundët me udhëtua, për shkaku i diçkahit nuk shkon. Priton, i dhimën pare. O Allah, qka po të vinë ato pare? Nëse nuk i afish për prindë të tu. Qka po të vinë ajo pasuni? Nëse si e në gjendje me i dhonë për prindë të tu. Apo me ndojë se në këtë dënjo kime në gjdo her? Mos ju dhimën parët për me i vizitu prindë. Se Allahu Azza wa Jall mundet me u idhnua dhe kur mos me mujt një u pa hajrin të jetin e parët. Mundet Allahu Azza wa Jall me ta qu një smuje që ti parët e dynjas me i dhonë smundësh me usharuar se haki i prindërve është i madhë. Qa kishte me thonë Ibnul Qayyim, Ibnul Gjauzia për disa prindë, për disa fëmijë që i respektojnë prindë e tyne
pse kan interes, pse janë të ri, ju rrin afër, pse kan pare, punojnë, rrin afër tyne. Momentin kur dalin pension, edhe nuk kanë më pare, largohen prej tyne, edhe nuk i njofin. Kjo nuk është tradita jona, o vllazni. Tradita jonë, plaku sa ma shumë që të plakët, aq ma shumë ka vlerë. Se na nuk jemi materialista. Na shpirtit i japim vlerë ma shumë se sa materialit. Nëse e shohim njeriu se sa ka vlerë materiale, nuk ka ma shumë se 100 euro. Nëse e matim që trup njeriut se sa ka vlerë, as 100 euro nuk i vlerë. Po pse e ka një shpirt mënda që a i spaguhet kur? Për ata, Allah Azogjel e ka ngrit njeri unë dhe i ka dhën vlerë të madhe. Plaku të këne ka vlerë ma shumë, sa ma shumë që të plakët, aq ma shumë ka vlerë. Edhe aq ma shumë meriton respekt. Materialista thënë, plaku nëse nuk bjerë pare në shpi, nëse nuk është i dobishëm, ai nuk ka vlerë. Ai është sikur se një mish që nuk hahet. Na nuk e kemi kështu. Tradita islame, Allahu Azza wa Jall na ka mësuar të kundërtën. Shka kishte me thonë Ibn al-Qayyim për disa fëmijë që edhe i rrahin prindërit e tyne. Allahu na ruajt nga ky mëkat i madh, sepse mos respektimi i prindërve, vetëm me thonë of, konsiderohet gjuna i madh, gjuna e shkatruese, që të shkatron në dynja dhe në ahiret. Prindërit gjdo herë duhet respektohet, edhe nëse nuk është musliman, Allahu Azza wa Jall ja ka dhënë hakun e ti. Edhe nëse nuk është musliman, edhe nëse të kundrështon besimin tëndë, edhe nëse i takon fes tjetër, Allahu Azza wa Jall të ka obligu me usjel mirë me prindrin. Edhe këtë që po e tham ma jetë Kur'anit, Allahu Azza wa Jall në suratul Luqman po thot, wa in jahadaka ala an tushrike bi ma lejse leke bihi ilm, fela tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. E nëse ata të dy tentojnë që ti të bëj shirk, nëse prindrit mundohen që me të shtime bën shirk, në këtë rast mos ju bind atyne dhe mos i ndëgjo ata, atëherë mos i respekto. Po në çështjet kësaj botës, në çështje të dynjas, kesh kujdes, sillu mirë me ta. Në të njëjtin ajet, nëse detyron me bën shirk, thuaj o bab, o nën, këtu smuj me të ndëgju. Nëse dush me u fal, edhe prindit ndalon, thosh o prind, unë ju du shumë juve, po kjo është ligji Allahut që duhet me e bën. Vetëm këtë rast, mund është mos me indëgjua, dërsa qështet i dynjas duhet me vrahu kur t'ju kërkojnë prind diqka. Pejgamberi a.s. thot, dhe taat e li makhlukin fi maqsijet il khalik, nuk respektohet njeriu në një pun që hidhrohet Allahu azza wa jall. Pse? Sepse haku i Allahut është më i madh se sa i prindrit. Prindri mundohet shumë për fëmijët. Kur fëmiu smundet me ja kthy atë mund që e ka bë prindri për ta. Omeri radiallahu anhu pyetet nga një musliman i cili e kishte nanën plak edhe e barkën shpinë, ka mos që shkoj ke plak nana, s'po mundet me hec.
ka po shkon për merë në shpin, kur po duhet me dal WC-ja ndek ne. Shkon të Omer radiallahu anhu dhe i thot, ja emir al mu'minin, o udhëheqës i besimtarve, unë kështu sile me nanën teme, a ja kam dhën hakun, sërë që t'ka nevoja jo për diçka, unë e hypin shpin e bartja ka. Aja kam këthy hakun. Omeri radiallahu anhu, që ishte shumë ljarkë pamës, shumë in preht, i tha, nuk ja ke dhën hakun as pak. Thët, po si jo, Omer. Thët, ajo kur t'ka bartë ty, ka dashë ti sa ma shumë t'jetojsh. Kërë e konë të njësë mund, nana t'ka barë ty, edhe shdoher është lutë që ti tjetojsh sa ma shumë. Andërsa ti e barësh, edhe thush, o Allah, letë shkoj sa ma shpejt. Kjo është dalimi. La haule o la kutë, la vila. Ndërsa i nuna meri, radiallahu anhu, djali ti, djali Omerit radiallahu anhu është pyt se një njeri për një njeriut që e ka bën haqin me nanën e tonë kohën e ka bartë në shpin edhe thot i thot i bën Omerit do thot këtë tawafin uftimin që e ka bën prej Irakut e ka pas afer veti e shumë të në raste dhe e ka hyp në shpin edhe e ka bartë na të rritë kër e kejnë bën haqin sa fështirë o konë, temperatura e madhe, me bo tawaf, me bo saj, me shku në Mina, me shku në Arafat, me u këthyje, sa fështirë, edhe veç trupin tonë, a je merë nonë në shpinë, edhe gjitha këto obligimet i ka bo. Shkon të Ibn Omeri edhe i thotë, qka është puna, a ja kam dhënë hakin nonës, a ja kam këthyjë borgjin nonës, thot nuk ja ke këthy asni dhimbje paralindjes, asni kontraksion që e bon nana para se me t'lind. E lusim Allahun azze o gjelë që t'na e për sinceritet. E lusim Allahun që t'na bëj prej fëmijëve respektuës pikëspari ndaj Allahut azze o gjelë e pastaj ndaj prindërve. E lusim Allahun që ti mëshiroj për indri tanë, si kurse ata që në kam mëshirua, a kunë me të smaun, wa astaghfirullahi wa lakum.